Dhe fillon këtu pallavaçimi mes dy skuadrave të fundit në rënditjen tabelore të Albimall Superligës. Starton përsëri Prapashtica, ka marrë besimin e trajnerit, mundësia tani Gjumshi me godit, jo njeriu i supergolave, shënon përsëri supergol në të njëjtin stadion një muaj më parë, realizonte nga 30 metra përballë Prishtinës, këtër ishte më afër, por goli prapse prap, shumë i bukur ishte. Dhe Buzqesh Brando, i pëlqen sigurisht ky goli. E mundësia tani u pongek baj 2-0 skuadra e Liris, minuta 30 e takimit. Qësësi goli për momentin anullohet. Ja shohem edhe një herë tjetër. Ky është momenti pasimit e këtu, nuk ka ofsaj që kuas të ndëruar, do tjetë gol për Lirin si pas të gjitha gjasave. Pasri shikim të varit, goli është i regull të pardon, ashtu si që dhe pritej. Në hyre të zonës, Gjumsi, e në arkimi ti. Ndaj për një volej, goditje, Likaj e ka mundësin tani, Likaj, bukur dribimi, goditja në transversale për fundon dhe më pas kjo gjuajnje me kokë që pritët nga Porcelini. Shumë bukur. Shumë se qëfar të duraj, Islami, njësët godeta i afer golit. Shumë afer golit këtu skuadra e Fushkosovës. Shkriel, dueni një për një me Spahion. Shkriel, qenë apsiron, vjen goditja ti. Drejtën e duar të portieri Shalja. Vjen arkimi ti drejtë zonës, ato të kemi një gol të tretë. Shoj mundësia. 3-0, por ka top të prekur me dorë. Do të blenë në goli i Rikon Spahi. Eloja do të rinis, është vërtetuar prekja me dorë, kështë momenti. Nuk blenë kështë shënimi Spahiut. Maloku me godit, jo në intervenon për mrekulli, Alis Shalja, një pritje fantastike portierit skuadrës Li. Islami, qojmë tani mundësia, super pritje edhe njërë tjetër, Arlis Shalja, intervenon në ko, gardiani nga Shqipria. Pasimi gjatë në kraun tjetër, Abazi, bugur ideja dhe mundësia tani për golin e tre, topit e Kvalmir, Berisha goditja, 3-0 Liria. E kjo është festa, e numrit 9. Kultuar të rokitët nga tifozët prezent në stadiumin sa Miguel Mendi. Paraqitja mëj mire sezonit. I hadhe njërë tjetër, kështë momenti golit. Jetë si në ndeshen e duka gjinit shumë momente kur futbolistët e Liris janë ose jo në offside. E qëmë se cili do tjetë vendimi tani. Offside, nuk vlen goli Berishës. E këtu përfundon në gjithë shka, Liria merë fitoren e partë të sezonit si mysafire të dytën në total.